Në afat kohor, zëtëri Ameti, ne i dim teknikisht fazat deri në përmbyllet të këtij procesit, por mbase shikue si mund të kërkoj thot kur do të përfundoj, kur Kosova mund të jetë pjesë i Këshillit të Evropës. A e ka një parashikim të tillë kohor, qoftë me muaj, qoftë me vite, qeveria? Po, nuk mund të them një datë. Ajo çfarë mund të them është ta shpjegoj procedurën, e procedura është ajo që tashmë e diskutuam. Që mbledhjet e sesionit të asamblesë parlamentare, tri të arshme, do të jenë në tetor, janar dhe në prill, kur në njërën prej tyre do duhet të votojë raporti përfundimtar si opinion, me rekomandime eventuale, ndërsa ministerialet ku do duhet nga prej ku do duhet të vinte ftesa për ne për të bërë antar, mahën një herë në vit në muajin maj. Pra, mund presim në majën e vitit ardhshëm ose ato të 2025-s. Angazhimi jonë është sigurisht që kjo të bëhet sa më shpejt dhe unë besoj që nëse procesi bazohet vetëm në meritokraci, ashtu siç parashohet që statuti dhe procedura e Këshillit të Evropës, nuk ka asnjë arsye që ai të vonohet, sepse tashmë Republika Kosovës në mënyrë të njëanshme zbaton konventat e Këshillit të Evropës. I ka të përfshira përbrenda kushtetutës së saj. Është vetëm një vend në antari Këshillit të Evropës, i cili ka qenë një pozicion të tillë sikurse ne para se të antarsohet. Ai ka qenë Malizi, përderisa ka qenë në Unionin me Serbinë, ata vetë se kanë pas të përbrendësuara konventat dhe kur është pavarësuar do është me u antarsu përsëri. Ne s'kemi qenë antar më herët, por edhe para se të jemi antar kemi marrë përsipër obligimet e konventave dhe protokolleve të ndryshme të Këshillit të Evropës. Prandaj në fazën e aplikantit nuk ka pasur shtet tjetër që ka qenë më i përgatitur, përveç se Mali i Zi për shkak rastit të veçantë, se Republika e Kosovës. Po, dhe një pyetje